Ashtu siç është paralajmëruar, ka nisur sot shpërndarja e pakove ushqimore dhe atyre higjienike për familjet në nevojë. Kjo ka ardhur si rezultat i komunikimit të vazhdueshëm që kryetaria Gjimaliu ka pasur me bizneset ferizajase dhe donatorët. Zëdhënësi i komunës Albion Sherifi ka thënë se komuna është e përkushtuar që saj kategorie t'i dalë në ndihmë në këtë situatë të përballjes me COVID-19. Madje ka shtuar se janë dikund 1800 familje që do të gëzojnë këtë ndihmë përfshirë edhe bukën. Tërkrahas masave që ka marrë pushteti lokal, përkatësisht shtabi emergjent në nivel lokal, për përballimin e situatës me COVID-19 apo e njohur si koronavirusi, një ndër segmentet ku është orientuar fokusi i shtabit emergjent, falë edhe vullnetit, solidaritetit të bizneseve lokale të cilat janë mobilizuar edhe me thirrjen e kryetarit komunës Ferizaj Gjimaliu, kemi një shtim të vullnetit, krahasim, një shtim të dëshirës për të ndihmuar familjet në nevojë. Tash aktualisht janë duke u ndihmuar qindra familje nga ana e bizneseve të ndryshme private në bashkëpunim me komunën e Ferizajt. Ditëve në vijim do të ndihmohen edhe të tjera. Është një listë që po përpunohet në VMC, një listë e familjeve në nevojë dhe listë e personave, gjithsesi familjeve që marrin ndihmën sociale, asistencën sociale, pra, të cilët po përpunohen vazhdimisht nga shtabi emergjent, nga sektori i mirëqenies sociale në mënyrë që të mbulohen të gjitha nevojat, përkatësisht gjitha familjet nevojtare në Ferizaj. Është një numër diku mbi 1800 familje që do të ndihmohen me pakë ushqimore dhe pakë higjienike. Krahas saj do të kemi edhe ndihmë përmes produktit bazë të ushqimit që është buka. Kjo falë vullnetit që kanë shprehur furtarët, për të cilët i falenderojmë, kanë shprehur vullnetin pra që të ndihmojnë me bukë falas qytetarët në nevojë, gjithsesi familjet në nevojë, duke ndarë 5 bukë për një familje, që është një numër jashtëzakonisht shumë i madh i familjeve që do të përfitojnë nga kjo ndihmë e furtarëve. Pa harruar thashë dhe po e vë theksin tek ndihma me pakë ushqimore dhe higjienike që po japin bizneset lokale. Mësohet se shpërndarja ka filluar sot, që do të vazhdojë gjatë ditëve në vazhdim. Bëhet e ditur se komuna është duke i hartuar listat e përfituesve. Autoritetet thonë se nuk ka probleme as me furnizim me miell. Këtë informacion e kanë konfirmuar furnitorët e këtij artikulli, ka thënë Sherifi. Po, i kemi koordinim të plot me këto biznese, me mega marketet të ndryshme, por edhe donator, komunitet biznesi të tjerë, të cilët kanë shprehur vullnetin që t'i shpërndajnë këto ndihma. Sot kemi pas shpërndarjen e ndihmave për disa familje, ndërkohë ditëve në vijim do të shpërndahen në tërësi, thash ajo shifër që përmenda më lart, por jemi thash në përpunim të listës në mënyrë që të mbulohen të gjitha nevojat, mos lihet anas askush nga familjet nevojtare, që t'i dalim sadopak në krye, të dalim në ndihmë sadopak në këtë kohë krize ku ju po e shihni që edhe dyqanet janë të mbyllura, po e shihni që një pjesë e madhe e qytetarëve kanë panikun e miellit, gjë që nga takimi që pati dje kryetari i komunës, gjithsesi kontakti që pati me furnitorët e miellit, u dha konstatimi, doli konstatimi se Ferizaj nuk ka mungesë të miellit, për faktin se ka rezerva të shtuara dhe për faktin se do të furnizohet linja baze, këtë rast e kam fjalën për furtarët, përmes cilës do të sigurohet buka e përditshme për çdo qytetar ferizajës. Nga kjo listë përfituese do të jenë rastet sociale, por edhe familjet që për shkak të situatës kanë vështirësi ekzistenciale. Jo, absolutisht për këtë përmenda përpunimin e listave që po bëjmë si shtab emergjent, po njëjtën kohë edhe si drejtoria e shëndetësisë e mirëqenies sociale, sektori i mirëqenies sociale, ku po përpunohen listat jo vetëm të familjeve që janë asistencë sociale, por edhe gjitha familjeve të tjera në nevojë që nuk janë të përfshira në kuadër të skemës sociale. Pra është një numër jashtëzakonisht i madh i familjeve që synohen të ndihmohen nga bizneset lokale në bashkëpunim me komunën e Ferizaj, falënderimin e secilëve ne e rezervojmë për to, rezultati i së cilës ishte thash takimi para disa ditëve që pati kryetari i komunës me këto biznese, por edhe me furtarët në mënyrë që të përballohet sa më lehtë kjo situatë nga ana e qytetarëve tanë. Komuna e Ferizajt është në koordinim me subjektet apariste tregtare në mënyrë që këtë situatë ta përballojnë më lehtë. Kreu i Ferizajt Gjimaliu këtë situatë po e menaxhon mjaft mirë. Kjo ka bërë që komuna e Ferizajt të merret edhe si shembull për të mirë në nivel vendi.